Energjia bërthamore sot vjen nga procesi i fizionit që mbledh energjinë e krijuar nga ndarja e atomeve, por kjo ndarje prodhon gjithashtu edhe nën produkte radioaktive që mund të jenë të dëmshme. Bashkimi i këtyre atomeve në helium, procesi që ndodh brenda diellit, nuk nxjerr produkte të dëmshme dhe mund të prodhojë energji të pastër me bollëk. Ben Levitt drejton punën kërkimore në kompaninë amerikane Zap Energy. Fusion really is the next step in humanity's development. Fuzioni është vërtet hapi i ardhshëm në zhvillimin e njerëzimit. Ky burim energjetik është i bollshëm, i sigurt dhe pa karbon dhe mund të na çlirojë nga kufizimet e burimeve toksore energjetike. Thot zoti Levit. From the confines of, you know, terrestrial sources of energy. Energjia nga fuzioni nuk është e disponueshme në treg, pasi është më i vështirë procesi i ndarjes së atomeve, krahasuar me procesin e bashkimit të tyre. Kjo është për shkak se nevojitet energji dhe nxehtësi ekstreme për të prodhuar këtë lloj reaksioni në një mjedis të kontrolluar. Zoti Levit shpjegon përqasjen e kompanisë Zap Energy bazuar tek një nga konceptet fillestare për fuzionin të studiuara në fillimet e viteve 1950. And it uses the plasma itself for its own confinement and its own heating. Përdorim vet plazmën për izolimin e saj dhe nxehjen. Duke kaluar një rrym shumë të lartë përmes një objekti linear plazme, mund ta mendoni si një rrufe, krijohet fusha e tij magnetike, e cila e mban të vetë izoluar dhe prodhon nxehtësinë që duhet për fuzionin, shpjegon zoti Levit. Gives it its own confinement and heats it to fusion conditions. Pas disa dekadash pune kërkimore, drejtuesi në Departamentin Amerikan të Energjisë, Ahmed Diallo, thot se mund të jetë duke u ofruar momenti për të zgjidhur sfidën madhore për energji nga fuzioni. And I want people to see if they can project themselves the day we have fusion energy. Dhe dua që njerëzit ta shohin, ta imagjinojnë se ditën që do të kemi energji nga fuzioni, nuk do të na duhet të shqetësohemi më për energjinë. Kështu do të doja që ta kuptonin njerëzit. Do të kemi energji të bollshme, të pakufizuar tek vetëm disa centrale dhe mund të përparojmë më tej duke zgjidhur probleme të tjera, thot zoti Diallo. Kompania Zap Energy është një ndër 8 kompani të cilave Departamenti i Energjisë u akordoi fondet për ndërtimin e një centrali energjetik pilot ku do të testohet teknologjia e re për fuzionin.